Kleni Salia, mirë se erdhe. Ja urdhëroj kafen ku e ke, me një sheqer se më shumë të bën. Jo, ne pi pa sheqer fare. Ja urdhëroj. Faleminderit. Mos e hiq fare sheqerin poshtë. Da, dakura. A da ti kafe? Po, unë s'pi kafe fare. Ja, kjo është pritja që donim t'ju bënim. Unë Kelvit po i thoja pak më parë, nise ti thash unë nise temën. Sa të bënim kafe. Gjithsesi, zëra tani sëm bashk, për gjithë ju që u bët kurioz, Klevi si me siguri e njihni, sepse jo vetëm që drejtori prodhimit në teatrin e kombëtar të operës dhe baletit, por nga ana tjetër është prezantues shumë i njohur, edhe këngëtar shumë i njohur dhe është multi talentuar. Po kemi edhe Ada Gura, regjizore bashkë me ne sot në panel. Hello. Mirëmëngjes. Tani si jeni? Ju doli pak gjumi, tërmetë dje si. Jo, na doli, na doli. Po qeshja tani me të ftuarin që kishit juve, se nuk arrija ta kuptoja realisht dje, pasi ra ajo lëkundi, ajo orës 12 e pak, nuk e di sa ishte, 11 e ta. Se mbaj më ndorë në fare. 10 e qereka që. 10 e qereka që, po. Pash që lagja ime u bëshatis, kishte parkim gjitha ndej, zakonisht nuk ka, edhe thash, ktheu nga ana tjetër edhe vazhdo fjeta gjumë. Po, fjeta gjumë, sa ndryshës do vija do të në gjithë ku ishte shumë erë. Kështu që ne ishim në shpi, ishim rahat. A da po ti si e përjetove? Po, pak, unë emotivisht pak më fort, se kam dy fëmijë të vegjël në shpi, kështu që bësh pak më protektive. Frika ishte, po... Zakonisht më shumë trembe në gjyshrit se sa prindrit. E, më trembe në gjyshrit. Se ka të duar syrë, të ka të fmit e vetë ka dhe një prit. E, është pak. Për gjitha të u trondit toga edhe sepse ju dollët të gjithë në shesh për të hapur sezonin e ri artistik. Para një viti e gjys, dy vjetësh në Mosgaboj, ka qenë po njëta situatë, po në drek. Ka rënë një tërmet shumë i fort dhe ne kemi qenë në ambientet shumë afër. Jemi shoqërohen këtu. Dhe po dilnin të gjithë me vrap, ne ishim prova, administrata në zyrë dhe del një nga gocat të administratës dhe thotë, ua tha po, unë mendova tha se filloi ansambli provat, unë mendova që ishte tërmet. Kështu që në të njëjtën periudhë përsëritet historia, por që... Neve... O vla, mos keni kap një notë lartë, andë nga opera dhe keni trondit tokës. Duhet hedhur Gjenc Kastrati, ndoshta janë samlit shumë lartë dhe ka rënë. Por që neve e bëm koncertin, se njerëzit pretenduan që ne do të anullonim koncertin, po në gjithë botën tila situata janë edhe një psikoterapi shumë e mirë, duke qenë që ishte pikërisht atë ditë dhe ishte vetëm 3 orë pas të ndodhi historia, të pak të në thamë sheshin do të kemi plot, se njerëzit kishin dalë. Pak për dikur, po gjithë kishin dalë jashtë pit. Por që ne nisëm sezonin edhe unë mendoj që ishte një rrugë shumë e mirë, unë isa një tjetër etapë time në fakt, sepse nga marketingu dhe PR-i kaloj me një tjetër detyrë tashmë shumë të vështirë dhe me shumë përgjegjësi, sepse të prodhosh një opera në gjithë komponentët e saj nuk është aqë letë. Nuk është letë për regjizorët, nuk është letë për ata që e ideojnë, edhe jo më për neve prodhimin më pas që duhet futemi në petkun e regjizores për ta kuptuar se çfarë ajo ka dashur të thojë, dhe nëse ne nuk e kuptojemi bie që regjizorja vjen dhe thot hidheni në tokë edhe bëheni prapë nga fillimi, sepse në opera kështu funksionon. Nuk funksionon që është bërë si është bërë, jo, regjizorja mund thërë unë nuk e bëj këtë opera me këtë skenografi, dhe ti duhet të ndërtosh prapë nga fillimi. Kështu që uroj edhe na prifte mbara se... Po, për këtë s'ka dyshim fare. Ju keni menduar që çelin e sezonit a keni në një formë shumë veçantë në shesh, apo jo? Kishte ndodhur më parë, apo... Asnjëherë, në 66 vjet histori, nuk ka ndodhur asnjëherë që sezonit hapet në shesh. Kjo ishte një ide drejtoresh së përgjithshme, Zana Çeles, e cila, duke na patur edhe neve rreth e qark të çmendur, marrim iniciativa që të ngrem skena në shesh, por nuk është në një habi e madhe, sepse skenë bën edhe Kapital Ti, bën edhe koncertet tjera shumë adhore, por të amplifikosh një shfaqe operistike në shesh, kjo është çmenduria. Sepse, me ndohë, ti duhet kesh në mënyrë perfekte akustike në sala, neve sot që jemi në trevjeçarin e fundit, më në fund, sepse do të rikthehemi në skenën tonë, kemi udhëtuar në për skenat e gjithë Shqipërisë dhe gjithë Tiranës, duke amplifikuar dhe vetë amplifikimi i operas të ngëllon që ditëshëm. Të gjithë të uaj që kanë ardhur këtu, thoshin si e merë një guximin për të realizuar, por kemi fatin e mirë që në Shqipëri ka profesionist shumë të mirë të kësaj pune, edhe ne kanë mundësuar në formën më të mirë. Super, mirë, Klevis... U ja dhe shfaqa. Duam... Po, këtë janë njësa nga planet që ne kemi marrë në fakt për gjatë të gjithë performansave që ka patë në shesh. Kjo ka qenë nata e parë. Êshtë nata e parë, sepse kanë qenë dy neta, po jo? Po,
Nana. Ja, dhe Ledja Sula, të cilën ne kemi patur të ftuar edhe në program, prima balerina e teatrit të operës dhe të baletit, janë planë mbulimi këto për sa i përket shfaqjes, e cila ishte rezultoi në fakt një sukses i jashtëzakonshëm sepse për hir të së vërtetës edhe kuptohet pak edhe nga rrjetet sociale, postimet kanë qenë të shumta, na erdhi në vëmendje edhe neve, është një formë e mirë marketingu ajo edhe përmes rrjeteve sociale. Vëmendjen çelja e sezonit dhe ka marrë maksimale. Ada tani ka qenë zonja e parë, po themi, që u mor me të gjithë të strumbullarin artistik të regjist Kenike. Ajo e realizoi të gjithë të ndërthurjen. Edhe neve na pëlqeu, zakonisht unë jam shumë kritik kur bëhet fjalë për shfaqje, gjithmonë zije me pjesën e fanatikëve të artit operistik, se them ç'ish kjo, duhet pak më moderne, pak më kështu, po ulem edhe unë pastaj se them që okay, këta janë. Ne që vim edhe nga bota e televizionit e kemi çik të manin për të futur element të rinj, por që këta të operas me zinë ai pranojnë. Janë shumë klasik. Po mirë, mundja. Po mirë, kam vështirë ndata ti i fut pak nga këto detajet e tua, po themi që mund t'i kesh ndoshta jo dash klasik. Apo sigurisht. Sigurisht sepse me të vërtetë dhe vetë operat në vetvete historit janë sa klasike, por janë edhe aq aktuale, sepse në momentin që opera flet për njerëzit dhe për jetën e tyre, historitë përsëriten. Kështu që po prap neve sot kemi një Carmen në shoqërinë tonë fatkeqësisht. Biles e kemi akoma shumë të dukshme në shoqëritë e gjithë botës një femër e cila vritet nga dora e një mashkulli për shkak të xhelozisë. Dhe në këtë lloj forme bëhet shumë moderne dhe e prekshme për të gjithë publikun. Ashtu siç kemi festa në sallone tepër klasike me muzikë të bukur, siç është Fledermausi i atyre viteve, i cili përkthehet shumë bukur edhe në ditët e sotshme. Kështu që mjafton thjesht ti të shohësh gjërat nga një këndvështrim tjetër dhe gjithçka bëhet dhe klasike dhe moderne ndërthuren me njëra tjetrën dhe shkojnë shumë bukur. Prandaj dhe koncerti në shesh erdhi aq organik sepse të gjitha veprat të cilët u përzgjodhen në këtë program ishin sa klasike, aq edhe bashkohore, aq edhe popullore për publikun e gjerë. Domethënë ne bëm të pamundur të zgjidhnim meloditë të cilat janë të këndushme dhe të cilat mbesin në memorien e gjithkujt të cilë që i dëgjon ata. Prandaj u bë dhe ndërthurja me muzikën pop, me Kamila Islamajn, e cila këndoi Habanerën me Vikena Kamenicën, me Ogen Pushpepën, e cili këndoi Në Sundormën me Armando Flogjerin. Një ndërthurje për të bërë, me të vërtet njerëzit kuptojnë që opera nuk është elit. Opera është jashtëzakonisht shumë popullore sepse nga populli ka lindur. Do të vija unë aty vetë këndoja Vajzë dhe Fshatit në version operistik. Po, nëse ka sa le sa. Ti je fort. Mund të bëhet. Po të gjitha ashtu e kanë pas gjenezën në vërtet. Po marr zonë balerinë. Klasike, është klasike sigurisht. Mi Klevis më tregon pak çfarë ka rrisi më së shumti këtë sezon dhe sa është numri i shfaqjeve që do të tjera. Numri i shfaqjeve, me sa mbaj mend unë, është diku tek 34% më shumë se sezonin e kaluar, se këto statistika i bëj vetë. Jemi diku tek 10 shfaqje më tepër se sezonet e mëpërparshme, me një kërkesë timen që të ulen këto, sepse çfarë do bëjnë vitin tjetër dhe i bie që neve që jemi në backstage na dali shpirti për të realizuar ato shfaqje. Unë jam shumë krenar Po dhe shpirti do të dalin se të rinj jeni. Po, patjetër, por është një staf i tërë që sigurisht në këto 3 vite aq më tepër që nuk kemi patur një shtëpi tonën, jemi munduar që të mbajmë një ritëm për mos të humbur sepse është një prag shumë i vështirë që ose ti humbet fare dhe duhet që të rikthesh me një faqe të re pas rikonstruksionit ose do të mbetesh sigurisht në treg, por që të mbetesh në treg duhet bësh produkte shumë të mira. Dhe sfida e teatrit, operës dhe baletit, dhe sfida e Zanaçelës si drejtuese, kjo ka qenë, që ta rikthej teatrin aty ku sigurisht edhe artistët meritojnë të jenë, po edhe publiku meriton ta ketë këtë teatr, sepse sigurisht që është i publiku dhe askujt tjetër. Dhe sfida më e madhe kjo ka qenë që kur u hodh ideja e një teatri në lëvizje me fillimin e rekonstruksionit 3 vite më parë, gjithë prisnin dështimin e sigurt, dhe kjo ndoshta na nxiti akoma më tepër që të bashkoheshim ide së Zanës për të luftuar fort dhe për të bërë teatr edhe në ato salla qytetesh
apo në rrethet në cilat kushtet janë të tmerrshme dhe unuroj që të kenë të njëjtin fat si teatri operës dhe baletit që të filloi rekonstruksioni shumë shpejt siç ka ndodhur me Thierin, me Korçën dhe ne sot shkojmë me shumë dashuri atje për të realizuar një operë. E shkuara është e suksesshme, e ardhmja do të jetë po ashtu e suksesshme si parashikohet. Absolutisht që po, ne këtë sezon do ta kemi shumë ritmik, rikthehemi më kujton vitin 2017 marsin kur ne morëm plaçkat në krah dhe udhëtuam gjithë Shqipërinë me Traviatën. Kujtoi Adën që ishte 6 muajsh në shtatzën në Mosgaboj dhe me atë barkun e vet dhe me shpatën e madhe të regjisorit bënte Traviatën në Elbasan, Fier, Shkodër e gjithë ndjekun edhe ishim dhe rikthehemi me të njëjtën po themi struktur këtë vit me Fledermausin i cili do të udhëtoj në qytete ndryshme. Unë dua shumë Fledermaus si produksion, edhe jam i sigur që njerëzit do kënaqen, besoj edhe ti e ke parë, sepse duhet thënë të gjithë të dashur është një nga besnikët e shfaqeve operistike, së bashku me Evi nuk mungojnë asë njëherë, edhe do të udhëtojmë në për Shqipëri, por mbaruam sheshin, mbyllëm me opera opening countdown, sepse ka filluar tashmë numërimi mbrapa për të shkuar drejt teatrit të ri dhe kemi Merita Alilin me datë 27-28. Hajde, hajde, gjithë gjëra. Rikthehemi Meritën pas 30 vjetësh mungesë në me një recital të vetin, sigurisht nën Petkun e ansamblit popullor të këngëve dhe valleve. Gocë në pengjere. Fix, kështu që ti duhet vish që të bësh edhe një bashkëpunim me Meritën. Në fakt kisha menduar, por nuk mendoj që jam aq cool sa ajo. Izi Klevis, ne di që ti ke shumë për të folur sot. Pa fund janë shumë shfaqe dhe mbyllet me galan vieneze të fund vitit që neve e kemi tashmë. Nga ana tjetër, poshtë folëm shumë detaje, jam i sigurt që shumica për ju tashmë e dini shumë mirë që kushtet nuk janë të njëjtat. Do të jemi konstruktuar shumë ambiente, kështu që pjesën e parë Kelbi ka patur mundësi në fakt privatisht të bëja një tur aty tek teatri i ri dhe duhet të them që ishte shumë do të thënë një nivel komplet ndryshe nga ai që ka qenë më përpara dhe jam shumë e lumtur që artistët do të kenë më në fund një teatr të denj ku mund të punojnë edhe të japin maksimumin e tyre, sepse ambientet ishin vërtet luksoze. Dhe i përkasnin gjithë artistëve, sepse ajo godinë ka patur shumë pak hapësira administrate dhe të gjitha ambientet kanë qenë për artistët, kështu që ajo është rekonstruktuar në 100%, do me thënë nuk ka cep të parikonstruktuar më të asaj godine, ma di janë shtuar ambiente, të cilat më parë ishin të mbyllura dhe nuk dieshe çfarë gjende mund të gjeja aty brënda, ma di në përbatutat kur momentet e para të ingjinerve kur erën dhe thanë, okej, do të asharrojmë këtë derën për të hapër, sepse nuk dieshin ku ishin çelësat e gjërat, inshallah nuk gjejmë në një regjizor që vazhdon 60 vjet të shkruaj veprën e vet ose është balsamosur, kështu që un mund të flas personalisht nga ndjesia e parë kur kam hyrë në atë godinë, di që kam hyrë shumë i lumtur si njëri që vdiste të këndonte, të ishte pjesë e artit edhe muzikës, thosha çfarë fati kanë këta njerëz të dalin në një skenë edhe për më tepër në skenën e teatrit të operas e të bëjnë art të mirëfillt. Por kur pash ambiente, di që i kam thënë zanës në atë periudhë që ti duhet t'i heqësh këta njerëz urgjentisht nga këtu. Sepse realisht aty kërcënoi jeta e njerëzve të cilët punonin, sidomos në katet e nëndeshme, sa ada e një fëmijë se sa unë. Jo, do ishte rrafshuar, është e sigurt paktën suva apo të gjithë elementet e tjerë do kishin rënë. Sot nuk ka përfunduar tamam, skena vetëm nuk ka përfunduar. Skena nuk ka përfunduar. Kur mendohet pak a shumë në dhjetor kam përshtypjen do të jetë. Neve do të futemi besoj edhe sipas fjalës së drejtoresh së përgjithshme po edhe ministres së kulturës në mesin e tetorit. Pjesa administratës do të jetë aty, edhe artistët do të jenë aty sepse duhet të thënë që të gjitha palestrat, sallat e orkestrës, sallat e korit janë përfunduar dhe janë funksionale. Vetëm skena është ajo në të cilën po punohet, sepse sigurisht që janë shumë shpejt, domethënë sigurisht që është plotësuar koha e premtuar për rikonstruksionin dhe është punuar me një ritëm shumë të lartë sa pretendoi, sigurisht nuk është bërë afati i plotë të dorëzimit të godinës, ne po i futemi me detyrim, se nuk na durohet më, kështu që Ada për shembull mund të bëjë një pasqyrë të përgjithshme që e di se ka punuar në ato ambiente dhe se si mund të bërtisje për të thënë lëviz dhe të binte ndonjë
Tull nga sipër, aq e tmerrshme ka qenë ai teatri. Po, a ka ndonjë krisje nga tërmeti në teatër? Nga inspektimet? Nga inspektimet që janë bërë, jo, ishte gjithçka në rregull. A do të punosh me artistë të cilët bazën e tyre e kanë tek muzika dhe tek të kënduarit, jo tek të aktruarit? Është e vështirë që ti përshtatesh ashtu siç ti duhet ti përshtatesh për ta realizuar regjin në formën më të mirë? Varet nga sa se talenti i tyre është muzika, nuk është aktrimi, ëh? Jo, janë të dyja. Faktikisht janë të dyja. Është me të vërtet sigurisht që një aktor nuk ka të njëjtën plastik që ka një këngëtar operistik. Por tani këngëtarët operistik dhe regjia është duke shkuar drejt perfeksionit aktorial dhe është duke kërkuar më shumë ngulm këtë aspekt. Sepse nuk kam një regji opere për publikun, por regjia operës dhe tani bëhet për kamerën. Kështu që dhe këngëtarët kanë filluar të jenë jashtëzakonisht shumë më të vëmendshëm në aspektin aktorial të personalitetit të tyre artistik. Përpos nivelit të lartë vokal interpretativ, ata punojnë jashtëzakonisht shumë që të kenë një nivel shumë të lartë edhe skenik. Vendosin fokusin edhe tek interpretimi dhe të përcjellja e emocioneve, jo vetëm ekzekutimi ashtu si duhet i notave. Sepse është një epokë e cila nuk ekziston më. Tani epoka e re është epoka e këngëtarëve, të cilët janë jashtëzakonisht aktor shumë të mirë. Një nga temat për të cilat unë dua të flas është edhe publiku që e ndjek operën. Por përpara se sa të kalojmë këtu, do doja që të ndiqnim tani një insert që ne kemi përgatitur me shifrat se si po shkojnë në fakt publiku në teatr apo frekuentohet dhe çfarë po ndodh në të vërtetë me publikun shqiptar dhe teatrot në vend. Ndjekim insertin dhe rikthehemi pas pak për ta diskutuar. Sipas një studimi të kryer nga Fondacioni Frederick Ebert në Tiranë, të rinjtë shqiptar harxhojnë çdo ditë mesatarisht 2 orë duke parë televizor, si dhe 3 orë online, por jo vetëm, pasi edhe kafenet zënë një pjesë konsiderueshme të kohës së tyre. Si pas këti studimi, më shumë se gjysma e tyre, bisedat i konsumojnë në lokale. Nëse mund t'i referohemi viteve 90, ku teknologjia nuk ishte në këto hapa galopant, të rinjtë kohën e tyre shpenzonin duke frekuentuar biblioteka për të lexuar ndonjë libër. Ndërsa sot, si pas një studimi të kryer nga Anabel Pikal, rreth 27% s'kan shkuar asnjëherë në teatr. Por në të vërtetë, cili është këndvështrimi i të rinjve mbi artin? Ka një përqindje shumë të vogël të rinjve, të cilët duan të lidhin fort jetën e tyre me artin, si në pikturë apo në fotografi. Ndërsa sipas të njëjtit sondazh, gjysma e të rinjve shqiptar nuk merret asnjëherë me veprimtari krijuese, kurse 17% e tyre e bën këtë rrallë. Rreth 12% e të rinjve me raste, ndërkohë që 19% e të rinjve në Shqipëri merren shpesh me punë krijuese. Megjithatë, duhet të thënë se hapësirat kulturore apo qendrat rinore dhe mundësitë që krijojnë institucionet për të rinjt janë të pakta. Për momentin, kinemat janë të vetmet që krijojnë argëtim dhe zhvillim kulturor për ta. Këtë pa inserti, po që na thot Klevisi dhe Ada tani përsa i përket publikut edhe pjesëmarrjes, po flasim konkretisht për në tokë. Flasi Ada njerë se unë e kam departamentin tim. Është departamentin të Klevisi. Tani të pushohemi më. Jo, është e vërtet që publiku më të vërtet është shtuar shumë dhe sidomos moshat e reja. Po, sidomos moshat e reja ne shohim që ka jashtëzakonisht shumë kërkesë, si në rrjetet sociale të teatrit, patjetër, por dhe në mbushjen e sallave, në momentin që ne shohim publiku që duhet të roket operën ose dhe baletet. Dhe përpos kësaj janë shtuar dhe familjet me fëmijë, të cilët me të vërtet vinë dhe dëshirojnë shumë që të shohin si baletet, ashtu dhe operat, dhe neve kemi dhe një pjesë tjetër të kalendarit që shumë rëndësishëm që është edukimi për mes artit, në cilin artistët e teatrit të operës shkojnë në përshkollat 9-vjeçare të Tiranës, i japin mësim kanto, i mësojnë koralet më të bukura, bëhet një konkurs në fund me disë shkollave ku shfiton, dhe pastaj këto fëmijë neve i marrim dhe i fusim pjesë të operës. Shfaqeve, unë kam parë në fakt disa shfaqe, nuk e dija që këta fëmijë në fakt që nga rekrutuar në 9-vjeçare, po nuk janë fëmijë të liceut artistik, kemi bashkëpunuar dhe me ata patjetër, por u bë rreth 2 vjet e gjys, që kur ka filluar edukimi për mes artit, që neve ngjisim në skenë. Implementoni strategjitë tjo. Po, dhe t'ju them drejtën, unë kam punuar me këta fëmijë, dhe është një emocion dhe
një ndjesi jashtëzakonisht shumë e bukur sepse atyre I pëlqen më të vërtet shumë, janë shumë rigoroz, vinë në prova, I bëjnë me shumë dëshirë, vinë të gjithë shokët e klasës, t'i shohin, kanë dëshirë të bëhen dhe ata pjesë. Dhe ne I kishim dhe në shfaqen në e fundit që bëm në shesh, kishim rreth 150-200 fëmi nga 5 shkolla, do më thënë. Kërkuan vetëm një dhe nga 5 shkolla. Interesimi lartë. Dhe dëshira dhe prindërve për t'i sjellë, për t'i futur në botën e artit dhe për të qënë të pranishëm, është shumë lartë. Me gjitha të nuk e di, Klevis, jemi në ato nivele që do donim, sepse unë prap shoh të rinë, të pak të në rrethin tim që nuk janë fort të interesuar, ndoshta nuk janë edhe fort të rrahur me një kulturë të tillë. Informuar kam vështirën, po. Edhe ti informuar. Kjo un kam gjetur një kur un fillova të merresha me pjesën e marketingut dhe PR-it të operës, sigurisht gjeta një mungesë shumë të madhe informacioni për sa I përket rrjeteve sociale, trendeve të fundit të lëndshimit mediatik, sot për produktet të cilat nuk ja vlen fare ndonjëherë bëhet një pompim shumë I madh dhe opera ishte në atë guackën e vet për të treguar që nuk e di se çfarë ka dashur të ndodhi përpara, por nuk dua ta analizoj këtë pjesë, por që edhe artistëve kur I thoje që do shkosh tek Kelvi dhe Ariola thoshin, "Oh, emision më qesi tani." Më thënë, nuk e kishin këtë konceptin e të qenit personazhe publik siç ata duhet jenë. Sepse duhet të thënë janë personazhe realisht të rëndësishëm. Sigurisht që ishin të njohur emra të që sot janë, po themi, shumë të njohur në skenë, Vikena Kamenica, apo artistë të tjerë të cilët performojnë edhe në muzikën e lehtë, kanë performuar edhe në muzikën e lehtë, por një pjesë e mirë e tyre nuk njeheshin edhe pse sot janë kolonat kryesore të teatrit operës dhe baletit. Dhe pata një luftë shumë të madhe për t'i futur në emisione, për t'i kthyer edhe si personazhe, por edhe për t'a kthyer Facebookun, Instagramin apo forma tjera të komunikimit, një komunikim të përditshëm me publikun I cili do të gjente aty informacionin. Ajo që unë kam vënë re është që në shfaqjen time të parë të madhe në krye të kësaj pune, të liçenit të mjellmave, e cila u realizua në Pallatin e Kongresit, ishte hyrja e parë e teatrit pas zhvendosjes në pallat, së bashku me Zanën menduam që konferencën ta bënë në rrugë. Dhe e kemi bërë në rrugë ke shkallët e Pallatit të Kongresit, që njerëzit kuptonin që tashmë jemi këtu dhe do të jemi këtu dhe kjo shfaqje ndodh këtu. Dhe filluam të bënim këto forma ekzibicionizmi që njerëzit edhe në rrugë të ndalonin dhe ta bënin një foto dhe letë na nxirrnin edhe ke jeta është qef që shifet çfarë po bën opera, por që në një farë mënyrë ky ishte qëllimi im që nëpërmjet nga Kina ne të shkonim tek publiku në të gjithë format që ai bën. Një promovimi strategjisë zgjuar që keni përdorur. Unë këtë të paktën kam ndjekur, kam patur mbështetjen e Zanës gjatë gjithë kohës, u kthyem në viral dhe tani mendoj që jemi kthyer në të bezdithshëm. Domethënë ti hap Facebookun dhe hap Instagramin dhe stafi im unë mendoj që I shkojmë njerëzve përballë dhe nuk kanë nga të shkojnë. Dhe sigurisht kjo reflektohet në shitje biletash, në numër publiku, I cili duhet thënë që është besoj më I larti që ka ndodhur ndonjëherë në 10 vitet e fundit, nuk dua të them përpara 10 vitesh. Super, super, super. Mirë, po më thon nga regjia, në fakt kanë një orë që më thon që kemi një lidhje Skype me sopranon Kelida Kamani, po. Është Enki. Duhet kam prizë të këndshme. Lidhemi, jemi në lidhje? Jemi në lidhje, po ndoshta do ta kemi këtë lidhje pak më pas, Kelvi, sepse do doja, po, normalisht edhe Enkeledën e kemi nga Italia, kështu që sa të krijohet mundësia për t'u lidhur, do doja që ta konkludonim kështu. Do kemi surprizë Enkeledën pak më pas, sepse kemi nevojë gjithmonë na pëlqen edhe në programin e mëngjesit që të krijojmë hapësira për sa I përket promovimit të artit të mirëfillt. Unë jam shumë I lumtur sepse Enkeleda Kamani është një super talent, më vjen keq, prandaj edhe them se na iku, por është një zbulim I 100% shqiptar, është një produkt 100% shqiptar I cili ka kaluar sigurisht nga teatri operës dhe baletit, aty ku ajo e zhvilloi hapat e parë të karrierës së saj, sigurisht që Enkeleda është zbuluar nga Marie Kraja, një tjetër kompeticion që prapë unë jam shumë I lumtur ta them, banë firmën po prapë 100% shqiptar, edhe jam po aq I lumtur që këtë vit bëra dhe drejtimin ekzekutiv të këtij projekti, që do ta rikthejmë shumë shpejt, edhe do të filloj puna shumë shpejt dhe për Marie Kraje. Enkeleda vazhdon suksesshëm në La Scala, pasi mbaroi akademinë. Dhe na ka bërë shumë krenare. Kështu që ajo e di, tani po përjeton, besoj, periudhën më të bukur të saj, është një start shumë I mirë, që Enkeleda të jetë akoma dhe më
dinjitoze apo edhe më e mirë se zakonisht të rinjt bëhen edhe më të mirë se mësuesit e tyre. Klevi, të bëjmë të improvisojmë, jo të improvisojmë, po në fakt unë dua që ne ta përshëndesim. Nuk di. Nuk di në forma apo. Jo, ne kemi një quiz edhe ky është momenti që neve të pse jo të bëjmë një bashkëpunim edhe me teatrin e operës dhe baletit edhe të durojmë kështu disa bileta në program. Kur të dëshironi, si të dëshironi, unë jam qifmoni hapur. Por e kemi shfaqen e radhës? Merita Alili me datë 27 dhe 28 nëse Pallati i Kongreseve nuk ka në një problem. Jo, nuk ka për të pasur që për të fituar këto bileta ju duhet bëjë një pjesë e kuicit ton të cilin do të lançojmë gjithsesi vetëm pak më pas. Besoj të ambyllim panelin kështu? Ju falenderoj shumë. Faleminderit. Dhe ju mirpres. Faleminderit. Në opera ty të kam gjithmonë aty. Mos e fat, ndërsa ti zotri duhet vish kurtimi jonë i parë. Kështu që ti duhet vish patjetër tek Merita Halili, vazhdon shitja e biletave dhe ka shumë Meritën. Kështu që Merita dihet kush është, nuk ka nevojë ansambli popullor dihet kush është, s'ka nevojë për promo. Gjëra të bukura na presin në teatrin e operës dhe baletit.